Kur po rrej, po më kuqet ftyra. Unë me bo me vjedh, u më zen menjëherë, se s'di me vjedh. A ke pa ka njerëz që thojnë kështu? Nëse je prej tyne, atëherë myzhde për ty. Allahu azze ve xhel është duke të përkrah e duke të ndihmu për ata dhe t'i ka mshel dyert e sherrit, nëse rren, kuqesh menjëherë. Nëse vjedh, krejt e marrin vesh që ke vjedh, Për shkak se Allahu azze ve xhel është duke të rujt ty, t'i ka mshel dyert e sherrit, run, nuk len me bo sherr. E në qoftë se je prej këtyne njerëzve, atëherë myzhde për ty. Ama në qoftë se je prej atyne që thu unë vjedh edhe s'më vren kurkush, se rrej edhe s'më vren kurkush, kjo nuk është shenjë e mirë. Prej kësajna ruju, për shkak se është derë e hapt e sherrit. On ruju prej kësajna. Lute Allahun azze ve xhel me të rujt. Edhe munohu që me rujt edhe vetën, për shembull, e zgjedh shoqërinë tane, e cila të ruan, shoqëri që janë musliman të mirë, ta kujtojnë Allahun azze ve xhel, e zgjedh bashkëshortin tan ose ti bashkëshortën tane, e zgjedh prej atyne që ta kujtojnë Allahun, ta kujtojnë kjo është hajr, kjo është sherr, këto mujna me ba, mujna bashkë me shku në umre, mujna bashkë me shku në haxh, mujna bashkë me ba një sadaka, të rrjedhshme, munohu me afru ngat vetes njerëz që menon që mujnë me kanë të hajrit për ty me lejen e Allahut azze ve xhel. E lusëm Allahun azze ve xhel me na bo prej atyne muslimanëve që e dojmë Allahun azze ve xhel edhe dojmë Rasulin alejhi selam.